marrja e rrogës, kjo i bashkon, asgjë tjetër. Me Velien, çfarë ndodh tani? Duke sepse Rama edhe në Tiranë, sepse kishte shumë ide që mundet të përçajë Tiranën. Fakti që Velia ju fut brenda, por me këtë që ndodhi, Velia i zotëri e ka marrë atë që për të cilin kishte punuar gjithë këto vjet në bashki. Është brenda. Nuk del më Velia. Po as nuk flet. Se po të flasi, funksionon ligji kodi heshtjes i mafjes. Ka gruan e fëmijit jashtë ai. E di se që gjën po foli. avokat, po kush do bëj opozit? Nga PD-ja e diskutuam, brenda ju tha që është repart ushtarak, nuk guxon njëri, kush do bëj opozit? Se di, opozita është formalisht është në këmbë, të ndryshoj kupolën, të qëroj Tritan Shehrit edhe Sali Berishët me shok nga kryesia e Partisë Demokratike, të dalin demokratët e mirëfill të vërtet të djatët, demokratët e djatë shqiptarë, se atë janë vetëm ca Sahan Lepirës së Salihut, dhe nuk janë demokratë të mirëfill, nuk kanë bërë asnjë kërkesë për kthimin e pronarëve të ligjshëm, nuk kanë bërë asnjë tentativë, e prapë do ta votoja 7501 tha Sali Berisha dikur. Tani thot jo, po kam bërë gabim thot. Prapë do ta votoja thot marrëveshjen e 2008-s. Edhe i qëndron asaj. Pra pse? Kush është opozita? Unë prapë u bëjthiri opozitarve. Kam mikun tim aty që ishte kandidat për deputet këtu në lagje. Dhe tha ti të votosh për mua, tha. Zotëri, thash, po që për ty shko dil kandidat i pavarur se do vi me 15 vota, i thash. Po jo ti jesh me Sali unë tjetër më edhe unë të votoj për tyja. Se kjo nuk ndodh, thash, këtë thuaj jo fëmijëve, jo mua. Avokat, prisi që mund të ketë trazira nga Berisha duke njohur dhe atë... Absolutisht, jo, nuk i levertisin trazirat. Jo, zotëri, Sali Berishës nuk i levertisin trazirat. Sali Berishës i levertis të ri atje ku është të mbaj kryesin e Partisë Demokratike, ta shërngoj fort, biletu a shërngoj fort, laku në fyt atyre që ka rreth e rrotull, të thotë rini urt, dhe në fund fare t'i bindi që të votojnë të bijin. Po për një kauz do ta ngrej ai për ta mbajtur justifikuar humbjen. Një alibi. Një alibi. S'ka kauz. Jo, nuk ka as kauza as alibi. Ai do vetëm të jetë atje ku është dhe mirë është. Mirë jam thot ai. Mjafton që kam një opozit fasad që do dalën të thonë peslafe atje në parlament edhe kaq. Ai opozitari vërtet në atë parti është vetëm Alizoti, asnjë tjetër. Ai të tërë shokët dhe klasën e Alizotit, Sali Berisha i ka goditur më fort se që godit e Dirama. Dhe t'i lërë ato Sali Berisha të thotë jam i djatë, nuk si djatë, është një komunist i pështirë. Ka nga ata që thonë që duhet anuluan zgjedhjet, avokat, ju si mendoni? Do ishte zgjedhje, po të shkonim ndonjëherë zgjedhje të reja, apo do ishte po ky rezultat? Unë pres që zgjedhjet të anullohen, pres që zgjedhjet të mos njihen. Nga kush? Pres që nga partnerët tanë perëndimor. Pres që të mos njihen zgjedhjet, kryesisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pres mos i njohin. Pres që të legjitimohet qeveria teknike që është shpallur ditën e shtunë. Pres që të shkojmë drejt periudhës 3 mujore që qeveris një qeveri teknike për të përgatitur vendin për zgjedhje dhe në shtatorit e tori ose nëndori të bëjnë zgjedhje të rregullta, duke ndryshuar sistemin politik nga republik parlamentare në republik presidenciale etj, që kemi thënë me kohë. Ju thatë u shpall ditën e shtunë qeveria teknike apo jo? Po, e ke në video, më rishikoj. Po kryeministri kush ishte? Akoma nuk është shpallur kryeministri, janë shpallur anëtarët e qeverisë teknike. Avokat, po në fundit edhe nëse do përsëriteshin zgjedhjet, ju tha që e keqja është në sistem. Problemi është opozita, mund do ishte i njëjti rezultat. Jo, unë them të mos njihen, jo të përsëriten, jo. Të mos njihen dhe të ndryshoj të dalë në krye qeveri teknike, jo. Po të përsëriten 100 herë, por të përsëriten 100 herë Dinamën ke.